Përshëndetje, hajde bëna unboxing disa dhurata që ja kom bo sot vetit. Krejt që i kom marrë, në sene që kom pas nevojë me marrë ma. E para është një kulet rrita. Që kjo? Solo per darci spiegazioni. Edhe, se di do me thonë, një dikë një kulet e zez, e thjesht, Come ho già detto, edhe e bukur për me nxon çantat, se zakonisht krej kuletat i kom ndoja edhe asnjëherë nuk mi nxon çantat. Va a vedere cosa vuole quella Veç troietta. këqër bre, sa e bukur. Shkrejt e zez, do me thonë, nuk e ka që ka shumë teksu me live që lloga që pja tekson drita, është ma e thjesht, nuk është që vreshëm. Po tek e fundit kulet edhe s'është që kom ma këqyr kësha me analizu naj kush, thjesht me di që e kom një kulet mirë edhe kom hek një gajle për disa kohë, ose vjetë. Dove sono? Nell'ufficio di Kështu që, qyre, që kena marrë dhuratën e dytë për vete. YSL një parfum. Ky i riu që ka dalë edhe normalisht që e kom qelë, e kom qitë me njëherë, se jam njeri i padurueshëm. Do me thonë që kë ish ma i miri ever. E tu sai. Nuk e di. Nuk është najherë që e kom përdor YSL-ën, po që kë tepër tepër shumë më ka pëlqy, edhe mora direkt aty, më kanë qitë edhe një poster. E ku marrë direkt në YSL, se thash sigurt e majnë era ma shumë, për ndryshe parfumat kom qef me marrë jashtë vendit, se rrin aroma shumë. E që e kom marrë Prada. Prada e kom marrë një parë syze. E kom vrejt që me kohën, mas një vit të bos syzat e mira që mos me të dëmtu sy. In cuor di sei messo. Shumë bukura. Edhe paketimi. Si që ka. Do pas ka qesën për me qitë. Në ndërkohë, Hai finito. edhe Ho të appena cominciato. syzat. Krejt bazike, jo naj sen, Dimmi, quando fai delle ko me di qa, thjeshta, po veç këshëne, se sa mirë u më rinë mu. Poi devi andare fino in fondo. A bojnë a s'bojnë. E tjetra është prap një parfum nga Prada. Është një parfum Raggiungi subito. që është tepër tepër i veçantë. Non ho Edhe nuk është që më mërin me gjetë s'do mos Kosovë seq, veç në lokacionet ose në vendet ku është Prada, që është që ky parfumi edhe këto e kom qelë direkt, e kom qitë s'muj. Jam Oggi ho una giornata piena. e çmendur pas parfumave dhe mundësisht më nuna me gjetë do parfuma veçantë. Që kjo është një case për me qitë tani parfumin, dhe kështu edhe goxha shtrejt, po besoni që ja vlen shumë. E diçka tjetër që e kom marrë, e kom marrë një gloss nga Diso edhe parfumin për fluk. Me thonë drejtën parfumin për fluk më dok shumë erë e ëmbël ashtu, një du shumë era Tirana. Edhe setën me glossa nga Kiko që Ricominciamo da capo. tepër, tepër i du. Kështu që qëto janë blerjet e mia për sot. Kena kry për një dy.